Dita e 8. Filoni në syfyr. Kur duhet ta filloni ditën tuaj gjatë Ramazanit? Duhet ta filloni herët, duke patur një ditë agjërimi të gjatë, apo duhet të flini sa më shumë të mundeni derisa të zgjoheni? Këshilla ime. Dita juaj e frytshme duhet të nisë pikërisht pas syfyrit. Provojeni sonte apo nesër dhe shikoni se si do të ndiheni. Flini sa më herët të mundeni. Ideale do ishte me një herë pas teravive. Pastaj, zgjohuni një orë për para sabaut dhe hani një syfyr të shëndetshëm. Pushoni pas vaktit të ushqimit. Falni sabahon, lexoni Kur'an dhe filloni ditën tuaj të punës. Kryeni një deri në tre detyrat më të rëndësishme të ditës. Këto mund të jenë të lidhura me punën ose familjen. Çfarë do që të jetë, sigurohuni që e para, nuk ka gjë më të rëndësishme sa ato detyra dhe e dyta, i përfundoni ato e nuk i lini të në përkëmbën. Në një hadith thuhet, syfyri është begati. Kështu që, mos e humbisni atë, fillojini ditën tuaj me të.